Mashqit e sodit, që po i hekin vetllat. E keni ni tash, mashqit po i hekin vetllat, po i hekin. Ha mos thuj ma se si pederat, po i hekin, mos e opet tani pe përmend pederat. Ha mos i thuj. Po vi me autobus, një përpara meje, qe kaq vathin, ka dalë se nonën e majtë i kish pas, qe kaq vathin. Se s'pe di a ka naj, a është naj adet vesh djathtë a të majtë, po në të majtë e ka pas ai. Na, baski këtu mrenda, që thash pak m'ja shtyp e ja shpon qafën, ja shpon, baski mrenda, me shtrafa i shkon ai vironi. Që ky mashkull a, flokët i kish bo kështu, kështu, si papagaj, veshin e kish shpu, rrega, Mos e di femna çka sheh te qiky hajvan. Çka sheh? Veshe me ta shpu, hajvanve jau kanë shpu. Për me dit, i kuj o ky hajvan? Lopa kuj o, delmja kuj, dashi kuj, capi kuj. Hajvan, qa e shpu? Ose qet zinxhira, qet hallka, laka, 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 laka. Zinxhirin e ka me kap. Hajde, muzat, hec tek nena. Jo, hoxhë, kom qitë, sërme se kom qitë, argjend është, s'ban mashkulli me qitë, kurgjo, vetmi send është e lejume, unaza e argjendit në dorë. Mashkull je ti, era burrë do të me të ardhë, në dokje, në sjellje, në veshje, nuk shpohet mashkulli. Me konë Rabel Alemini femën të kishte bo, Çka e mesele? Ven vath këtu, dikush këtu, në hundë, dikush në bel, vizato tetovazha bën nëpër trup, na na, qëma, qëma këtë ne. Magari keq, tu vizatu. Po do këtë veti mirë je bo, tu vizatu në trup. Qërma marimangën, qëre njerë që kom bo one këtu ne. Të hongë marimanga të hongë. Hajvan. A o terbije mu vizatua. Dhe pastaj ne flet dikush që është Burrni, e burrnia hup te ne. Këtë hup te ne burrnia. Edhe kush nuk e diskuton meselën se kanë hup traditat shqiptarëve, veç në xhami vin me ju kallzu shqiptarëve qysh duhet me kon shqiptari. Po shko kallzoj një herë këtyre madmazelave të sokakit që janë me miniqa, me sheshira, me qen hecin rrugëve. A janë këto tu i rujt traditat e shqiptarëve? Mos i kallzo vajzave me havale. Ose djemve me mjekra. Që kallzoj këtyne, pederave që shpohen, cek e cek, e lyen, e ngjyen, e i hekin vetllat si femna, cikër, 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 cikër. O burrnia, mashkull je. Femna e ka marak mashkullin me pa mu sjell si mashkull, mashkulli e ka femnën marak mu konë feministe, femnore, jo në aspektin e urrejtjes së meshkujve. Mirëpo me pas femi, feminitetin e saj, femnillëkin e saj, butësinë e saj. Çka nëse të vjen një femër edhe të sillet si mashkull aty në edhe, qa bo me emi, qa bo, e? Me të gërdit edhe mu qu ku ikë më dhe patë se, ko ka trenu me këta në me nejt. E ky mashi me nejt, si, me kesh. A mashkull a? Neve na janë prish sokakët, na janë prish mexhlisët, na janë prish evlat, rinia, po ndrrohen, s'po din mo. Vallaj, billahi, në rrugë jam najherë ka heci, pasha Allahin, po më kalon njëri përpara, po jam me dikon, po i tham, a ke mashkull qiky, a ke femër, s'po di, po thas. Vallaj, se jemi të njëjtë, më s'ka, më pyte, më nuk jemi. Dhe këta janë të mallkum prej Allahut azze ve xhel. Ata të cilët i mashqi që i përngjajnë femnave dhe femnat që i përngjajnë mashqive, janë të mallkum prej Allahut.